Sapo u shërua nga koronavirusi, biznesmen i njohur gjendet i vdekur në rrethana misterioze. Një biznesmen i njohur rus është gjetur i vdekur në Zanzibar në rrethana misterioze. 53 vjeçari Igor Susin u rikuperua nga koronavirusi në fillim të këtij viti, por humbi jetën pas një feste ku kishte marrë pjesë me vajzën e tij, Taisa 18 vjeç dhe një grua të panjohur. Sipas familjarëve, Susin humbi jetën në gjumë ndërsa shkaku i vdekjes nuk është përcaktuar ende. Susin ishte i njohur për shpenzimet maramense dhe jetën e luksit. Një herë shpenzoi disa milion pound për një koleksion fustanësh që i përkisnin Sharon Stone, të cilat i adhuroi një prej grave të tij. Familja e biznesmenit të zgoditur nga një tjetër tragjedi pasi djali i tij Egor në atë kohë 19 vjeç mbyti nënën e tij me një kabllo karikuesi telefoni. Egor nuk u përball me drejtësinë pasi u diagnostikua me një çrregullim akut mendor.